ai karon karrierën e vet. Në çat ministri, më në shkruaj kontratë tjetër, e cila nuk e ka pas çmimin në fund. Thyrja e afatit ka ardhur si pasojë mos alokimit mjetet për qeverisë, jo për kërkesat të dikujt tjetër. Domthonë nuk është diskutabile as prej prokurorisë. Ama çysho vendos për 53-shin urim është këtu. Edhe një çështje. Çysho vendos. Edhe një çështje shumë e rëndësishme. Akt akuza dhe akt gjykimi i gjykatës nuk i denon asnjë prej këtyne për dhënien e mjeteve. I denon për periudhë tjetër, për vitin 2017, jo për sa parë njën jep. A këtë akuzat, thët, pse e keni në lidh marveshjen për zgjatjet afatit, e cila se ka para pa asnjë kostët vetë, me hesh, nuk ka folë për numra. Pra, a këtë akuzat s'ka bëjmë vitin 2018, kërë njën 53. Po i ka hopë rrugë kostës, urim, me gjithate, që ajo kontrati ka hopë rrugë. Ajo po ka zëndomin, kostës që atë. Jo, që tregoj pse jo. Prokuroria bazohet në opinionin e Hell International. Po. Të dhjetorit 2017. E kemi dëgju Hell International dëshmitarin. Edhe ato e kemi pyet. Që kjo marveshja e 2017 për zgjatjen e afatit, pa për caktu kostën, e ka ndryshu shumën në mas? A ka pas ndikim murit shuma? Ka thonë jo. A o kone damshme? Ka thonë jo. Pra, çështja kryesore këtu është. Edhe mas që saj marveshja e viti 2017. Kostoja që ka ja Bechtelin, kësë ka mujtë më konë prapë 14 milion. Ka mujt më konë ma shumë, ka mujt më konë ma pak, sa dhe që kam vendos, ata cilë kam vendos. Apo, tash për me kuptu këto. Apo Nina, dhe më vetën që e në të thonë, ka mujt, po e thonë edhe ju si avokat. Po. Po ju kam pagu 53. Po. Kushtu. Dhe, unë avokati ku jam? Avokati Besim Tahirit. Po. Tash për me kuptu këto. Besim Tahiri përgjigjet për 53 milion, e cila ka ndodhë në konë kur kësë konë drejtori prokurimit. Besim Tahiri, 13 ditë, masi kanë shkru që të marveshim për zgjatit afatit, është largu prej punës. Veç asoj pozite, o shku në departament tjetër. Kush e ka largu? I bashka kuzume, sekretari ministris. Pra, me ndën e logikën, prokuroria të thët, ju dy bashk, në bashkryrje, jeni marrë vesh, me dëmtu bugjetin e shtetit, edhe mas 13 ditë që ai njerit që ty pejpune. Jem prish. Po me thonë që jem prish. Jem prish. A jem req, aty nuk e dina na. Jo, po. Se nas mujna me ngrit hipotezë që këta ko kam prish. Hipoteza mundeni me ngrit sot dëni, unë për ta tregoj faktin. Mas 13 ditë e ka qitë pejpune që ai njerit. Ta shka ndodhë, kur i apët shuma? A dim për shka e ka qitë? E ka transferu, e ka hek pe këtu, e ka këtu në departamentin ku konë marët. Sepse besim ta i... Para ka bo, në cilin departament e ka këtu? Në departamentin e transportit rrugor, nëse nuk ka bëj. U, shumë mirë, edhe ma i mirë aty. I mbi këshyrë se me transport. Jo, për paten shofer, që është do më në transport. Jo, edhe ma mirë. A i ka dosh prokurim, ma mirë, a? Po ju ka dosh prokurim, a i ka qenë prokurim. Dikush, a the ma herët, zyrtar të prokurimit e kanë rrugën e vogël fitimin nalë. Tash për më këthej është të departamentit tjetër. Pro tendenca... O, që ajo për patinë, ta kopore po ashtu. Tendenca është ku dëshet jesh, je fajtor. Kjo du të më hek. Te patinë, ta? Unë jam të folë mbi bazën e fakte, jo mbi dyshime që ku do t'jesh, valoj t'i gimujt me marrë diqka. Jena të folë për qaj më ka akuzona edhe qka këmë vepru. 53 milionshi o jep në 2018. Për më ja 53 milionë. Për më ja 53 milionë. Për më ja 53 milionë. Aja ka qenë zyrtari prokurimit. Po. Aja ka haron karrierën e vetë. Në qatë ministri, më në shkru në e kontrat tjetër, e cila nuk e ka pas shmimin në fund. O, nuk është kontrat. Po, që ka të qëtër? Vazhdim. Po, jo. Edhe vazhdim i afatit. Kostën. Na sot kena kontrata me mira në nshkruan shtetin e Kosovës, që kalzohet që po bën do punë shtesë, po zgjohet ata afati, po prishet një kodër, duhet me pru pak do dhe me hjek më shumë, shkruhet çmimi. Kalzohet njësia sa po paguhet. Këtu jena him me tahmin. Jo me tahmin. Kontrata i ka para pa krejt. Kontrata bazë e viti 2014. E ka para pa qmimin. A u anex kontrat, që kjo që u kun? Që kjo kun marveshje për me shty afatin e punimet. E cila duke po shmimin? Se nuk ja ki... Jo. Jo se nuk jetu bo pun tjera te. Nuk jetu bo pun shtes. Po për çka e morë vesh? Je ka merë zhvesh me shty afatin dhe kur kanë më kry pun. Pa ja qitë qmimin? Po përse me qitë Po nuk ka nevojë. Jo, me pas çit çmimin si zhungon me akta kuzë. Po nuk duhet me nuk ka nevojë me përmbajt çmim, ç'ke marrveshje, se veç po merresh vesh deri kur mbi krypunkt. Po, edhe edhe të kallëzoj që unë dushmë me paguaj 53 milion euro. 53 milion që as nuk ka qenë tem në kohën kur ka ndodhur kjo marrveshje. A mundi me ndihmë vjona? Na mund të çalni, na mund të çati në shkrimi, e se ti po thot, na mund të çati në shkrimi, neve na ka ardhur kërcënimi që ky na çon arbitrazh. Jo, jo na mund të socialon pas të trish. Jo na mund të shkrimet. Jo, jo. Nëse saksidon pas të trish, shkon arbitrazh. Jo na mund të shkrimet. Po çkovit. Na emën të vonesave të cilat i ka bërë qeveria para prokës si ka do mjetet. Tash për me kuptu. Marrveshën për me shtyja fotit. Edhe që duhet Bechtelit me jep pare, ka thon hilli edhe para se mund të shkruaj që marrveshje. Po, ka thon. Pra, fakti, jo 53. Në rregull, po duhet me jep.
fakti që në shkruaj që marrveshje, nuk ja ka jap drejtën Bektelit. Zyrtari yt më ha qit 14 milionë euro, çu po thotë. Cili edhe më nuk e ka përcaktuar shumën. Po kjo kon shërbys civil, po nuk u kon përgjegjësia time përcaktuar shumën. Kurimi e përcakton shumën. Jo, shumën e ka përcaktuar qeveria.